Kryeinspektori Adria Thikllalla ka denoncuar në emisionin intervista problematikën e kontrollit të pasurive të zyrtarëve të lartë. Sipas kryeinspektorit Lalla, forma më e zakonshme e fshehjes së pasurisë nga ana e pushtetarëve janë dhuratat në vlerë monetare. Një prej rasteve më të spikatura është antari i gjykatës së lartë Fatos Lulo, i cili për 3 vjet ka deklaruar dhurata në vlerën e 100.000 euro. Rastet ka pasur deri në 100.000 apo 200.000 euro duke përsëritur e njëjta dhuratë brenda edhe vitit të tjetër. Pra një subjekt deklaron një vit 100.000 euro dhuratë, i njëjti person, 2 vite radhës ose 3 vite radhës deklaron se fiton çdo vit 100.000 euro dhuratë. Kush është ai fatlum për shkakun që 3 vjet rresht merr vit për vit nga 100.000 euro dhuratë? Një ndërtosh një antar i gjykatës së lartë. Atëherë vetëm për dhuratat deklarojnë çdo vit rreth 260 subjekte se përfitojnë të ardhurat nga dhuratat. 260 persona, 260 zyrtar. Mesatarisht çdo vit deklarojnë dhurata që variojnë nga 100 deri në 200.000 euro. Një tjetër problem sipas kryeinspektorit Lalla është deklarimi i huamarrjes pa interes që ka vlerat e 9 milionë eurove në vit. Vetëm në këtë formë rreth 500 subjekte deklarojnë se të kanë marrë huaj ndaj personave të ndryshëm. Që varion huaj që varion nga 100 deri në 270.000 euro, që bie 9 milion euro që qarkullojnë vetëm këtë formë dhe kryesisht këto ndodhin jashtë sistemit bankar. Ish kryetari i kontrollit të lartë të shtetit, zoti Çeku ka deklaruar 200.000 euro të marra huaj nga një person vitin e kaluar. Dhënia e pronave me qira është një tjetër mënyrë për të justifikuar të ardhurat e zyrtarëve të lartë. 7.6% e numrit të përgjithshëm të subjekteve sonë ndryshe, 1 në 13 subjekte fiton të ardhurat me qira. Sa para qarkullojnë në këtë mënyrë ose deklarohen në këtë mënyrë? Në këtë mënyrë qarkullojnë rreth 200 milion lek në vit vetëm nga qeratë. Ndërkaq kryeinspektori Lalla ka nënvizuar problematikën në bashkëpunimin me prokurorinë, e cila ka mbyllur disa çështje. Rastet që ne kemi kallëzuar ato janë pushuar në mënyrë jo të ligjshme. Bëhet fjalë për zyrtarët e niveleve të larta? Kryetari i komunës Dajtit, tjetër kryetar komune në Kavaj, shifrat e cilëve varion nëse do të mbledhin të dyja bashkë shkojnë edhe mbi 1 milion euro. Sipas Adriatik Lallës, me ndryshimet e fundit në kodin penal, inspektoriati ka më shumë mundësi të hetoj pikërisht personat e tretë që ju dhurojnë apo ju japin borxh zyrtarëve të lartë për të bërë një kontroll sa më të plotë ndaj pasurisë së pushtetarëve.